Derbi Tirana ndjes Dinamo City me Erzenin dhe Dinamo City me skuadrën e Teutës, pra duket tani nuk dihet se pse është bërë kjo lloj marrëveshje. Normalisht ne kemi raportuar, kemi komentuar së tepërmi që bëhet fjalë për Alabar, edhe pse çuditërisht në prezantime apo edhe në pamjet të cilat publikohen nuk është se është vënë ndonjëherë re. Qoftë ai, por qoftë ndoshta edhe personazhe të tjerë të skuadrës së Manchester City, pse jo ndonjë nga drejtorët atje, akademisë apo diçka tjetër, edhe pse tashmë, siç dihet, Dinamo City është në mesin atyre 15 skuadrave të cilat janë, nëse mundi quajmë, të binjakzuara apo për mos sa përmendur këtë fjalë, por ato të cilat janë familiarizuar me Manchester City. Një familje me Manchester City. Po, sepse kjo fjala binjakzim gjithmonë na trem dhe binjakzim me Lazion, po. Dhe nuk duam që ti bëjmë një lloj parashikimi, sepse sa herë ne përmendim binjakzimin, atëherë i bie që të bëjmë një lloj paragjykimi për të ardhmen e skuadrës së Dinamos, që unë e kam cilësuar gjatë këtyre ditëve që është një lloj risie në futbollin shqiptar, duke marrë një trajner si Luigi Di Biagio, që i futbollit të luajtur. I futbollit të luajtur. Si trajner ka drejtuar vetëm kombëtaren U21 të Italisë, duhet të ketë drejtuar dhe dy skuadra që, nëse zgaboj, pjesën më të madhe të historisë tyre kanë kaluar në ligën e dytë apo në Serin B, edhe pse është një ligë me nivel, ndërkohë që ishte emri kryesor që u përfol edhe për kombëtaren shqiptare. Dhe çuditërisht kjo gjë nuk u arrit dhe po shikoje dje. Në reagimin, apo më saktë, në atë çka deklaronte Di Biagio, thoshte se e ka bindur projekti Dinamos, por nuk e pas ka bindur projekti kombëtarës shqiptare, që synon grupet europiane. Okej, gabë, kalojmë pak, ndjekim pak sfidat që luhen sot në Superligën shqiptare dhe rikthehemi për komentuar ngritjen sipas të Superligës.